Përshëndetje, dashur miq të kanalit tim zyrtar në YouTube Pink Official. Pink tashmë do vi me programin mbas DC Show, besoj se të lançoj The Show Albania. Do të jetë një kanal në YouTube i cili do të merret vetëm me, le të themi, budalliqe kot pa lidhje. Të jetë një, si ta shpjegoj. Do të jetë një programacion ndryshe nga koncepti i zakonshëm i programacioneve të mia, në të cilën unë kam qenë gjithkohës, le të themi, korrekt në transmetim, por normalisht viti 2015 do të sjellë edhe ndryshimet e platformës dhe besoj se do të ketë një program apostafat vetëm për të përcaktuar politikën, sepse në fund fundit nuk do të thotë të jesh shqiptar do të thotë më për politikë. Të shumë me thuaj. Lushtja. E, dëgjo. Sa rruva. Çdo gjë që do të transmetohet në Pink, The Show, DC Media Official, Pink Official, DC Show, Jeta o Shef, edhe shumë kanale tjera të cilat do të hapen në vazhdim, sepse nuk kam një listë të saktë kanaleve të mia, nga që janë bërë të mësisht shumë dhe nuk mund të kem orientimin e saktë për të lançuar diçka të saktë, me pak fjalë. Shumë shpejt besoj se po, të më thënë, janë VC Media Extra, VC Media Prestige dhe VC Media Premium. VC Media Gold, VC Gold. Janë një ale me kanale, me pak fjalë, por secili nga ato do të transmetoj diçka të përcaktuar më parë nga unë, një tematik të caktuar, me një orientim të caktuar. Do të thonë, do më haj çik kohë më u marrë me këtë budallik, po në fund fundit ja vlen. Sepse ja vlen. Sepse me thonë realitetin, Pink është Pink. Në Pink Official të transmetojmë programe të ndryshme, do të merremi me tematika të ndryshme, si politika, humori e shumë e shumë gjëra tjera. DC Media Academy do të jetë kanali i cili do të merret me produksionet e mia, dhe me thënë dasma e videoklipe, dreqi shejton. Do të jetë kanali çdo gjë në YouTube. Kanali i cili do të merret me çdo gjë që ka të bëjë YouTube-in dhe me YouTube-in në vetvete, për të mësuar gjithë juve se si funksionon kjo platformë gjigante e cila ka emrin YouTube ose Tinekan. Do të jetë DC Media Prestige, i cili do të jetë kanali dedikuar prestigjit, gjërave më të bukura që unë do të realizoj, do të transmetoj në DC Media Prestige. Do të jetë kanal tjetër, do jetë DC Media Extra, cili do të ketë pas shakun, ose më saktë pas skenat e çdo skeqi që unë realizoj. Do të ketë tjetër shumë shpejt besoj do të hap kanalin DC Media Premium, cili do të jetë një kanal, themi, në nën censurën e kanalit. Kjo dhe shumë të tjera. Vetëm në VC Media. Na ndiqni në 2015. Bëni subscribe. Ciao.